Në këtë hapsirë në Qiraz tani e tutje do të mblidhen beturina inerte. Këtë vendim e mori kuvendi komunali Skënderaj të mërkurën në një seancë të jashtëzakonshme të thirrur për këtë çështje. Miratohet propozim vendimi për saktimin të elokacionit për deponi inerte në komunën e Skënderaj. Kjo pavarësisht 6 votave që ishin kundër. Një ndërto vota e asambleistit që vjen nga ky fshat i cili kërkoi që ky projekt të rishqyrtohet. Unë kërkoj nga ekzekutivi që gjeni një lokacion përshtatshëm për këtu mbeturina, ky menaxhimi çfarë po bëhet, që na vinë gjonat më në fundit, nuk po na lënë neve hapësirë për me dhe gjykime të sakta. Me këtë vendim të autoriteteve lokale nuk po pajtohen as banorët e Qirezit, që thonë se këto mbeturina do të kontaminonin ujin e tyre të pijes. Konsiderojmë se është vendimi gabuar, për shkak se në këtë vend, ky vend ndodhet sipër pusëve të cilat i përdorin banorët për ujë të peshëm. S'na vduhet ai sen këtë, kur kanë vend bollë ku me qutje të rëkën. Mirë po kryetari i komunës së Skënderajt, Bekim Jashari u zotua se pavarësisht vendimit të kuvendit do të bëjë edhe një vlerësim në teren bashkë me banorët. Do të bëjmë komision përbashkë me ta, komuna dhe qytetarët e bashkisë lokale Qirizit, që me e mbikëqyrë këtë projekt, që momentin që del nga vijat si projekt me e ndërprej. Jashari priti qysh në mëngjes në zyrë një grup të banorve të Qirezit, të cilët më herët kishin paralajmëruar protest, por që pas takimit hoqën dorë nga ajo.